Parcurs. 10 tani parapujemi. Ky briefing koincidon edhe me servitën e pizës, për cilën ne po përgatitemi të lëvizim, gjatë weekendit dhe ditës hënë. Janë hedhë hapa shumë pozitiv, deri tani, në pikpamjen të kompletimit, pajisjes, stërvitjes. Unë ndjej dhe kuptoj nga, sigurisht edhe nga korespondenca, po edhe nga informacioni që përvjen, që në qoftë që ju këtu dini cilat janë stanakët që janë ratifikuar, si funksionojnë, për çfarë flasin, cilat janë detyrimet që rrjedhin për i tyre, për shkak të implementimit, të domosdoshmërisë implementimit tyre, poshtë, do me thënë, duhet të punoni shumë me stafin poshtë. Duhet të transmetoni pa fundësisht në një uri tuaja, duhet të shkojnë deri tek qeliza më e fundit. Është shumë e rëndësishme, informacioni që duhet të përcillni poshtë është shumë e rëndësishëm, e thjeshtëson, e faciliton shumë punën tuaj. Me lekët e taksapaguesve shqiptar, paguhen armatimi juaj. Duhet ta transmetoni të frymë, sepse investimi është serioz dhe kushton. Që duhet të fillojmë të barazojmë disa paga me profesionaliteti që tregoni. Pra, po kjo duhet të shkojë deri në qelizë e tillë. Unë kuptoj në fund të diskutimit që gjërat janë mirë. Ka nevojë për përmirësime, ky është proces, ka dialektik caktuar. Mendoj që janë bërë hapa të rëndësishëm, sidomos ato të armatimit. Që them të drejtën, më vinte turp që vazhdonim të ishim me atë kallashin famkeq. Në urgjencë të sillni kërkesat operacionale për të gjithë kompletimin për cilin keni nevojë. Para që kemi rialokuar që nuk janë shfrytzuar dhe që jemi akoma në limitet kohore që mund t'i shfrytzojmë, në mënyrë që shtetit mos i kthejmë asnjë lek mbrapsht, se gjitha lekët na duan. Dhe kështu që rritja e sigurisë nëpër unitetet ushtarake do të mbetet prioriteti im numër 1 deri ditën që do të largohem prej tij. Që ka një gjë për cilën e cila nuk duhet të bjerë në asnjë nivel është vigjilenca dhe respektimi i rregullave, qoftë të kushteve teknike, qoftë rregullave të sigurisë, qoftë rregullat ndrrimit të vendrojeve dhe gjithçka tjetër. Megjithëse e tham të fundit, por kjo është një gjë nga e cila nuk do të çdojë, të paktën unë në kërkesën tim. Zbatimi mbetet detyrim i juaj. Ju faleminderit, zonja ministre, edhe për praninë, edhe për vëmendjen e shtuar për forcën toksore në përgjithësi dhe për batalionin e dytë këmbësorisë në veçanti. Dhe besoj që vëmendja e shtuar nga ana juaj si përfaqësuese dhe e qeverisë i ka dhënë rezultate tashmë, sikundër i pamë së bashku me kënaqësi vëren rritje dhe përmirësime cilësore në batalionin e dytë, çka kanë arritur dhe t'jenë një farë mënyre të licencuar të gatshëm për luftim. Yeah, yes, this opportunity for next week. Okay. It's welcome. So enjoy your journey. Do a beer round with these guys, or are you going okay. to Kisha? Nice to see you. Thank you. Thank you again. Mr. Dorsey, thank you.